Mirë se erdhët prapë shok, unë jam Graniti, ësa dina këthy me video në rodhës, sëtë mas një kohët gotë, i kumë këthy u modë sëtë prapë, e dini që më fillem kërja kumë nisë me këtë qanel video të porra këto, i kumë posë, do më thonë me modë sa video e porë vetë këtë qanel që e kam më konë me modë sa, edhe sëtë tash me i këthy prapë, kom e bovish një video, taj ma vunë mas një ovë, së që ashtu e kom plan me i këthy për me lu shumë a shumë, sa që kam e bon këtë video, kena me shku një shtetë tjetër, ju kumë qua dhe ma herë, atje unë i thëmë Gjermani, po këtë në lojë thirët North Janëtën, edhe ashtu japë të përshkaj atje edhe me Morgoth dyshin, se mu ka bë bajat të usilë me qëto kjerë këtë shtrejta, atje e kam Goth dyshin, kësme që tash këna munis, me shku edhe ta jo të regoj. Goth dyshin, për me shku me morë, du të me shku me aeroplan, po deri në aeroport, këna me shku me shikerë, shumë shpejt shok i këthej edhe modë, sa dhe më thonë, me kjerë kici për i me, këto jere kom qitë veç këllë dyshin kjerën legendar. Qo se ju pi qenë shok kjo video, mund të se është bane një share, mundin një me shku në Facebook ato të Ship Gaming edhe keni të port, impostimin e port e keni me post qitë video edhe kush do që bën share, unë jasho emrin edhe taj nështë taj opër me një emrët. Qo se bëhë një shumë edhe qo se është që do më thonë jenit në interesu me ndimu këtë qanel. Jo, për me një amrat, unë veç pesha një gollë dësh, nuk e di a botë edhe jo që atë. Se edhe e kumë ndryshu një kërë që në loj e kumë bo gollë dësh, nuk e kumë qitë kështu me shtu 3. Kështu që këna me po dhe rrugës gollë dësha. A mos është jemi, jemi është mas i dollëm. Te mas i qkojnë anë Kosovë. Këso here që ati venit që i kumë thonë para... Kure pa ta bo vidin e fundit ndodhë me mëtë. I pa ta thonë Gjermani, këso here këna mi thonë që ati veni Kosovë. Veç pak se s'ka ka qëto, po është nalt. Qëtu janë do shkollë, hypëm edhe jo të regaj taj. Kja qysh përshka jone është me moca dhe nuk mëni me shkun që ose si keni mocat. Për mi mërë mocat ju këmë të regu kush dhe qim ka vejt është pështjallt, nuk mëni mja ose pjegu krejt. Edhe me bo video apet nuk është qashtë let. Këtu tjesht atë mocat e tjesht, mëni me i mërë, po me qitë kjerë e kështë pak ma e pështjallt edhe mëni me prish lojen. Tu bojmë veç për kompjuter, përsa një bojmë për ta prishin lojen që ato problemi. Që ta shoku një morë qëto. Që shpesheni më duke edhe shkojna në Gjermani. Që shok, jena orë në Gjermani, që shpesheni unë halo pa ma itë. Nejse, jo në Gjermani, jena orë në Kosovë, sa petë pa vitë nga pjetam këti venë në Gjermani. So hera Kosovë, jena orë, i kumë thonë vlotë, më ma qitë kjerën, më ma pru këto, më malon. Që me shku në vetë deri të shpia. Të është këna me hypë në Goth dysh, kjerin ma legendar në këtho, edhe video ma e shiku me jemi a halo është me Goth dysh, i ka dikon koti 12.000 viewsa, edhe vish po rritet, gjitha dit në stop rritet, për ju është që se kini po, në ashta edhe pse ma mërmenja shumit që a kini po, në ashta vish një sekund, ja spjega ishtu që a pëndodhë, ashtu ja pse rruka, se këtu jena një map tjetër, këtu nuk është gëtoja, do më thonë nuk është, për me lu, kjo vishë kur të luish një mision, edhe ku më rrit e fundi, që ta s'moj me kalu ma nej, du na mos ilt nej. Ta vishë me mëtë s'mun është me qitë, qitë farë pjesë është nej. Këto është ku ja ku më ka dhu edhe alienin, që fse e monin men të video, e ku më gjithë alienin në oku dhe si që ashtu t'i shkaja për talon emrin, qëto është një keter i malë, e prisha e bon allëm, Golfin, sa miri ka ro bura. Të i di si shpejt e shpejt që që të koka e i di sa a me të porat për ngrej a ka do me met në men a va qëfar po mje shoka definitivisht duna me bo dhe ma shumë video me Goth dysh mi bo dhe ma interesant sot për bëjsh të veç pa plan pak mja të regu juve ma si veç u rrit qanel e shumë a shumë edhe përbesaj që i ka o plët që nështë asë si kam po video të vjetra thash mja u të regu sët edhe njerë shumë fajmë dirë këtë ve juve që pun për krani edhe për rritëm që të ditë shumë e ma shumë që të ketër më isha mja thuj që të adhamës për bajka të thirët welcome to Ludendorff. Ludendorff është ka gjaj i njashëm me qitë qitetin emri qitë qitetit Ludendorff me emrën e qitetit ku jetoj këtu në Gjermani. Ja ku më tregu në Q&A, nështë a e deni, nështë a jo. Po dollëm po cilë më alo, që shpesheni këto krejtë burë, mëj edhe me jekë në vëtë burën, a më vetë më për është me burë se misioni i porë, ato kushe ka kry gëdhonë mision në porë e din që janë njësë në burë, edhe vishë qaj mision ko të bëj me që të tukën që të
Citou a estudar Aliene, como é o tregu. Oh, tu esporcheta. Shumë kjerë legendarë është galdishi që alienin, një tregaj. Nuk më nëmë kërgjë mi bo, as me myt, as me kërgjë jetë më nëmë bo. Vish, mi a gjuni bume. O, oh, shet ka me kol, golfin, pështuva. Që saj fuqin shumë, as gjomi si ka thuj golfit. Ta shpustili malo pak të ishka bota, edhe ishe një që shpo ngrej golfi. Me të porat, kitë si për i me po duket. Edhe golfat krejt ngrejnë me të porat. Ne, si shqiptarët e kam po gjithësysh. Për shembul, kështu ka edhe golldysha që i kum po si gjipat, noj. Nuk e di a i bojnë veta, janë të prodhum që ashtu si di. S'po më e mëngjit. I ka u pëqia. Për shka i ka bura. S'po ngrej heq dëna me thirë. Na i kanë morë më ma shlem pirata që i shqitoj. Opa! Gold dyshi legendar. E mojnë men kër e këm po vidin e por vet. Nuk kon me gold dysh. Nuk e qaj e që kom ma shumë t'i videos. Po një tjetër apo t'a bo. E këm post një Lamborghini. Një u kon McLaren. Për nesh. Po unë qash u kon video por. Qash u kon një emocionum dishysh. Pa ta arru krej që u kon McLaren. Pa ta thon Ferrari. Plus këm fol këtë ndryshin që atë video, më një me shku me këshur, është video 3 që e këm postu në këtë qanel. Fol i këtë ndryshin video, ta shi më shu pak, jo pak, po i më shu krejt. Shtu që edhe qaneli po e të super, nuk kam arsye më tut në video shumë. Që është tash këna më mënu me kop maksimumin, po para se me kop, t'ja tregaj edhe një sen, ku shumë më ka këshur ma herë të den qakja. Speedometrin, han, me trek, që a shoktin e me mujt me po, sojnë ato shkull. Vishte e i disi pak ma mirë, digital jo, po analog pëllo. A më pësës kodelës për marvesh. Një sekund. A, du në me zgjell nështë edhe këto. Ku me ditë shokës, normal e qëtë edhe ato sigur në kërë normal, sigur në kërë. Kjo është vici si të regonë so për shkaj. Po edhe shkja së prish pun. 115, 120, 30. Kajde 150, që para se më ngullë që të mbarot. Kryhet për mënej mopi, qërë në shok. E puta, kërkënish, se se asë nuk ka mërë asë kërgjë, vishtë nëllë. Hajde t'i pak drift, a ko është të nëjë këthejs po? Ajde. Që që të jam varezat, ja kom të regu. Në që ose se keni po atë vedjen, më një me këshyr ashtë ultimi në Gjermani ose North Yankton, s'po më kujto që që kom bo atë vedja, që që kom thirë. Që të jam varezat, që të është edhe një mision, dhe më thonë, kush e ka kry gëtonë në gjek, kush s'ka lu kërë, në është ta ju do këtë interesant me këshyr që ata dhe ju mërë të. Se u rritë shumë a shumë qaneli prej herës fundit kërë më kom të. Shumë shpejt ka me bo dhe video tjera në gjithë ven. Tash po këthejo ma pet, atje në gurbet. Atje ku në zet, atje ku kopore. A ma pet sa mirë, nuk është si në Kosovë. Una alo pa ma itë. Këso jere për mështë që të kanë të nësha. Mare pisa. Që e myta krejt. Shok, po besaj që ju ka pëlqy video, nuk po e zgoti ma shëm. Nuk po më bo më ti video vetë, u bo shumë bashkëpunime. Bashkë që udibile diqysh po më vjen. Spodi mirë që a me full që shto vetë, ju mësu vish me ndritin kote fundit të lu, edhe me këto ku më lu shëm me gentin e ata shok. Qofse ju ka pëlqy, më sarën me bo like, qofse keni qef me bo share, mëni me shkolla të në Facebook që ju thash, edhe e shajem në kit juve që a keni bo. Kështu që kaloni mirë edhe shijon videot e Rodhës, japni një ide, një kerë interesant. Vi shkru në koment, une në shtë qofës është që ja vlen kerë e marrë edhe bojna në i video me to. Po që e keni, kaloni mirë, shijon videot e Rodhës.